Dhe tani te magjia e së vërtetës kam kënaqësinë shumë madhe ta pres një fëmijë shumë simpatik, shumë i shkathët, adhuruesi i futbollit dhe njohës i tre gjuhëve të huaja. Bashkë me neve, Noli. Noli, si fillim na thuaj si të kemi me disponim? Mirë. Je mirë? Po. Je gati me u testu nga makina e së vërtetës? Po. Me kjam shumë. E shoj me kalimin e kohës. Po. Qka të pëlqen më shumë? Futbolli. Se të pëlqen futbolli? Më pëlqen më shumë me një tapë. Me... Shikon më shumë futboll apo luan futboll? Po luaj më shumë futboll. Cili është ekipi preferuar? Real Madridi. Se të pëlqen Reali? Se jenë dhe lujtarë të mirë. Ata pëtojnë Dhe sot nuk jam fans të Realit. Ane. A? Ane. A është Reali ekipi fort? Po. Nuk është shumë, ama. Ashtë. Kush është lojtari preferuar? Ronaldo. Se të pëlqen Ronaldo? Më pëlqen se i ka bu dhe gullat bukra. Dhe dëshiron të bëhesh si Ronaldo apo ndo një lojtar tjetër? Si Ronaldo. A je duke punu fort për me u bo si Ronaldo? Ka njerë, po ka njerë. Pse nuk je i përqëndruar 100%? Se për me qeni një suksesrëm në sport, duhet me pas fokus 100%? Sepse nuk luj shumë, ama du mu kanë si Ronaldo. Për cilin ekip kishe lujt ma për qefe? Me Real Madridin. Po për kombëtarin e Shqipërisë ose të Kosovës? Kisha lujt. Edhe për ato kishe lujt, a? Po, kisha lujt. A të pëlqen shkolla? Jo. Pse nuk pëlqen shkolla? Pse... Mësus janë riu, nuk në alen me lujt shumë. Po në alen me dalë jashtë. Dhe kjo është arsye pëse së pëlqen shkolla. Ke ndo një lëndë të preferuar? Po. Cila është lënda e preferuar? Edukat fizikë. Pak matematika. Pak matematika. Po ti a kalon mirë me mësusën e edukatës fizike? Jo shumë. Pse jo shumë? Pse më dëmën gjithmonë. Për çfarë është ju të dëmën? Pse të luaj futboll i vroj tjerë të pahire. Pse i vroj me qëllim qështë. Pse e bëjnë gjithë t'ilë? I vroj të partë, pse nervëzojnë ka njerë shumë. Pse të nervëzojnë? Nervëzojmë se janë njësin me bërtit fiture dhe ta një. Po, që ka lidhje nëse bërtasin fiture, edhe në për stadiume, qindra tifoz bërtasin? E di. E po? Mire, ki bërtasin shumë fiture dhe në për luja që shta, ma në shkollë ma shumë bërtasin se lujnë. Dhe ti je principjel, dëshiron me pas fitore. Po, hile qara je? Je, nuk jam. Kur janë rastet që bën hile? Kur është jashtë, ose preke me dur, jem të thonë, jo, nuk e këmë bu, nuk e këmë bu. Aha, dhe thot, nuk e pranë në fajen? Se pranë e. Ke vlezër ose motra? Po, një motër. Po, vla, dëshiron të kesh një vla? Po. Jo. Pse nuk dëshiron të kesh një vla? Pse... Nuk përdu me pas t'i vla, sepse... Kesh me mguc mu dhe mu të rena ma. Mu të rena shumë. Po ndë një arsye tjetër që nuk dëshiron vla, a ke? Jo. Pse e mguc motrën? Pse a jam mguc. Pse e në mguc i parë edhe... Po pse e mguc i parë i më renojnë? Pse ka njerë më të ujtë dhe tane... Nga në nguce. I para printi, do të thëtë. Po e ndihmon motrën rrët punve të shtëpis? Pu, ka njëra. Heq nuk e ndihmoj. Pse të në më kishë thonë, bëj e atëm. Po të pak të njërat e ju jetë përbashk, ta pse nuk i ndihmon? Së po du, me ndihmu kërë. Dhe qëfar ndodhë kur nuk e ndihmon? Kur zhës, thëtë, i bënë sanat. Po do të përvësh të pak të në të ndihmosh motrën? Ane. Prej sot? Jo, prej sot e ma më prej një ditë të përvësht. Pinky promise që do të përvësh? A do të përvësh? Ta ndihmosh motrën? Po. I fletëri gjuhën, thash më herët. Frëngjësht, anglisht edhe shqep. Cila është gjuha që ti ndihesh më mirë me komuniku?
frangjishtë. Po jetë në Kosovë, po të pëlqen? Ka një herë. Çka ka që nuk po të pëlqen? S'më pëlqen berlogët që janë tuk. Nuk më pëlqen beturinat që janë tuk. Po ju pse vendosët marrë me jetu në Kosovë? Se di. E ke bisedu me prindrit? Se di. Këm bisedu, no, nuk e di alo pse. Kena ardhë në Kosovë. Ama, kena ardhë në Kosovë, nëse di pse. Di pak, sepse mome ka doshte dhe bape ka ndoshte. Po ti dhe motra, jeni pajtuar me vendimin e tyre? Po. Jo. Pse keni dosh me jetu në Francë? Kena dosh me jetu në Francë, pse kena dosh me dhejnë me shokët. Po këtu keni krijuar miqësi? Ke shokë dhe shoqe këto? Po. E thua gjithmonë të vërtetën? Ka njerë, nuk e thuj të vërtetën. Ka njerë, e thuj të vërtetën. Cili është sherri më i madhë që e ke bërë me shokë? Njerë në shkollë, në Zvicër, me një shokë i prejshë me vëllumët. E thërësha atë shokë në mësëm. E thërësha? Po. Okej. Dhe nuk e thërësha pa shushtë hajtë, amo shtë me një liter, ja që isha. Dhe ta në kurë e këshirë ke haj, ke i merë ke gërshëntë, dhe ënë, dhe ta në janë njësë me mi prej flukë qështë. Mësus janë në shëfë ke amo, në thëjke plëtëherë amo, na. Allo këna vazhdu. Ja keni prej flok njeri tjetërit? Jo, bësh njeri tjetërit. Ka njerë vitus, ja këmë bu, ka njerë atina. Edhe këtu, vitullat asë. Edhe vitullat, a? E keni lën njeri tjetërin pa vitullat dhe pa flok? Jo, pa vitullat, i kena prej, pak vitullat, ama jo shumë. Kena pas, allo, flok t'i kena prej, qëkurt, a? Pse nëllë? Pse këna doshtë. Shtë këna doshtë me bunë i gabim, shtë. Dhe ta ne këna bunë. Kjo për ty ka qenë diska që sharake? Po. U qëfar thamë prindrit pastaj? Në kanë dënu. Cilat janë dënimet që t'i apim prindrit zakonisht? Me nejtë në dëmë të nditën. Mësë me lujtë PlayStation. Mos me kështër telefonin, edhe... Dhe i ke praktiku ti këto gjëra? Nuk e lujtë PlayStation, nuk ke kështër telefonin? A më vështë telefonin e kështër PlayStation. E vazhdojshë a PlayStationin dhe telefonin, a më dërisa... Veke mo me prej një shitures, direkt e nalë që është isha në vetë. Po me motrën, ke sekrete? Pak. Ska. I këm dhe sekrete, ama s'dumi i kalë. Edhe ato janë sekrete? Po. Do shiron me imbajt për vete? Po. Pavarësirë që unë besoj unë, njështë dhe që përnashoj në për shtëpje, një të pak të nduan të adin, një? Jo. Vetëm një? Ane. Një herë këna jetu me një banis të vogël para se me hime në shtëpi. Dhe ënë e kumë gjyru smurin me gjyra tu jetë. Dhe ta ne mu të radit që ka po direkt e ka fshimo prindrit se kanë ditë. Do të të mu të ratë pas ka mbrojtë? Pak. Edhe një arsye më shumë të ndihmë është motrën, kur ka nevoj. Nëse do të keshë mundësi, ta kryoje një bot të re, krej të re, nga fillimi, qëfar do të bëje ndryshe? I kesha ndru ka njerë mësu, se vështë nëse nga dëndru. Do në shko me bot i shka ndryshe. Veç me mësuse pas këtë probleme. Po. Dhe tjera të kretja në rekull. Po. Nëse unë do t'i ofroja dy pije magjike. Njëra që të bën shumë të madhë, dhe tjetra që të bën bebe.
Cilën kishe me e zgjedh? Për du më konë me po që shështë, më konë shënë një matë. Për du më konë i madhë. Për du më konë i madhë. Përse jetë e jetë njerë jetën teme. Në të të bebe? Po. Më këtë edhe njerë prej fillimit? Po. Qka kisha bu ndryshe? Ndryshe qa kisha bu? Kisha bu pak shire. Pëse pas ke lunë keq me shire? Qka me bu më shumë shire? Me... A kisha bu më pak se sa tash? Ma pak se tash. Ma shumë. Ma shumë se tash ty sepse... Mëse e kur kësha konë ma i vëgëllë, së më kishën bërtit momi dhe papi. E kishë shvizurat? Po. Prej një, dheri në djetë. Sa ke qeni sinqertë në këto bisedë? Na i pes. Pes? Po. Dë a tre. A gjasht. Dë ose tre ose gjasht. Nuk po reagon. Faleminderit që sot ke qenë bashkë me neve.